Përqafimin e islamit nga shqiptarët e konsiderojnë tragjedi, disa islamofobë shqiptarë. Po gjithsesi, është diçka të cilën thjesht nuk mund ta tejkalojnë. Është, do të thonë, bëhet fjalë për ngjarje qindra vite më parë, të cilat sido që çfarë argumentesh të kesh si ka ndodhur, si ka ndodhur, tash ajo ka qenë, ka shkuar dhe tash ajo punë nuk kthehet. Po, do. Ndërsa edhe nëse nuk pajtohesh me të, edhe nëse e konsideron si diçka të keqe, të kthehesh aq mbrapa është e kotë në plan të parë, por është dëshmuar edhe e dëmshme, sepse është dëshmuar që vetëm se krijon pakënaqësi të njerëzit, krijon pa nevojë përçarje, krijon debat publik pa nevojë. Dhe nga kjo nuk ka asnjë dobi, domethënë argumentet që japin për gjëja përqafim me dhunë, që ose për interes, themi që në atë kohë mund të kenë ndodhur ashtu. E vërteta është se nuk janë konsistent me që nuk është se edhe fe tjera nuk janë shpërndarë me metoda të njëjta, nëse atë ke si argument kundër islamit. Ka historia njeh precedent të shumtë edhe nga historia e Evropës krishtere, themi, kur popujve, fisëve ose popujve të caktuar është dhënë ultimatum të përqafojnë krishterim nëse vdekjen. Mirë po, ja për shembull rasti norvegjezëve, por tash ato nuk kthehen mbrapa, janë krishterë krenar, në flamur e kanë kryqin, është ka qenë, ka shkuar, dhe është jetojnë me realitetin aktual. Por musliman urrejtësve shqiptar ende nuk kanë ngel hatri për atë që ka ndodhur, themi, ja, qindra vite më parë, dhe mendoj se ende ka shpresë që gjërat mund të kthehen mbrapa si kanë qenë. Që është e kotë, është dëshmuar e kotë, prej ka disa dekada prej se bën insinuata, bën thirrje, vetëm krijojnë debat të ashpër pa nevojë. E pa nevojshme, po. Po.